Ndetje, do të vazhdojmë në matematikë me ushtrime për përforcimin e njohurive. Në këtë orë, ju do të gjeni pjesën e njësive të matjeve të ndryshme dhe do të zgjidhni problema me zbatimin e njësive të matjeve të ndryshme. Në këtë kapitull, ne mësuam të këmbejmë njësitë e matjeve të gjatësisë, peshës dhe vëllimit, si dhe të kryejmë veprime të ndryshme me to. Sot, do të shohim disa ushtrime dhe problema të tjera. Joni i tha erës e gjatësia e lapsit të tij është sa 35 cm. Sa milimetra është gjatësia e lapsit? Atëherë, do të gjejmë 35 cm, që ndryshe mund të themi 35 e 10 mm. Sepse 1 cm është i barabartë me 10 mm. Pra duhet të gjejmë pjesën e njësisë gjatësisë. Ne kemi mësuar të gjejmë pjesën e një numri, duke pjestuar numrin me emërusin dhe atë që del e shumëzojmë me numëruesin. Të njëjtën gjë do të bëjmë dhe këtu. 10 mm do t'i pjestojmë për 5, baraz me 2 mm. Herë 3, baraz me 6 mm. Pra numrin e njësisë së matjes e pjestojmë me emëruesin dhe atë që del e shumëzojmë me numëruesin. Le të gjejmë 2 të dhjetat e metrave. Sa centimetra bëjnë? Dim që 1 metër është i barabartë me 100 centimetra. Atër 2 të dhjetat e 100-ës do të jetë i barabartë me 100 pjestim për 10, shumëzim për 2, 100 pjestim për 10 bëjnë 10, her 2, 20 centimetra. Në ushtrimin 1 dhe 2, do të gjeni pjesën e njësive të matjes së gjatësisë. Marrim një nga ato ushtrime. 2 të 25 e metrit. Sa centimetra bëjnë? Atëherë, 100 centimetër, pjestim për 25, 4 centimetër, herë 2, 8 centimetër. Kështu do të vazhdoni të zgjidhni edhe ushtrimet e tjera. Në ushtrimin 4, do të gjejmë pjesën e masës së një numri, duke bërë në fillim këmbimin e kilogramve në gram dhe pastaj pjestojmë masën me emëruesin dhe shumëzojmë me numëruesin. Dim që 1 kilogram është i barabart me 1.000 gram. Atëherë, 12 të dhjetat e kilogramve me sa gram do të jenë barabarta? 1.000 gram i pjestojmë për 10, 100 gram, 12 baraz me 1.200 gram. Vazhdojmë me ushtrimin 5. Zonja Ana duhet të humbas nga 85 kg në 65. Sa kilogram duhet të humbas zonja Ana? Atëherë, nga 85 kg zbresim 65 kg dhe ajo do të humbas 20 kg. Sa javë duhet të rinë në dietë zonja Ana, duke ditur që ajo humbet nga 2 kg në javë? Atë 20 kg pjestim për 2 kg në javë që ajo mbet 10 javë. Në ushtrimin 6 do të vazhdojmë me njësitë e vëllimit. Dim që 1 litër është i barabartë me 1000 ml. Atëherë, për të kthyer 13 litra në mililitra, duhet të shumëzojmë për 1000. 13 herë 1000, 13000 ml. Ndërsa për të kthyer 27 ml në litra, duhet të pjestojmë për 1000. 27000 pjestim për 1000 bëjnë 27 litra. Detyrë shtëpie, do të plotësoni fletën e punës në faqe 116. Ndërsa në fletore, do të zgjidhni ushtrimet 3, 5 dhe 7 nga faqja e librit 119. Punë të mbarë, miru pafshim.